Ky është çaj magjik që të gjithë mund ta përgatisim në shtëpi dhe bën mrekulli për shëndetin tonë. Nëse ju pëlqejnë çajrat bimor, atëherë zgjidhni farat e linit. Farat e linit dhe çaji i tij ka qenë pjesë e mjekësisë tradicionale për qindra vite me radhë. Studimet e kohëve moderne tregojnë se përbërësit e farave të linit arrin të mbështesin shëndetin e zemrës. Ato parandalojnë qelizat e dëmshme dhe përmirësojnë mirëqenien në përgjithësi. Farat e linit dhe çaji i tyre përmban acide yndyrore polio të pangopura, omega 3 dhe omega 6, bashkë me disa përbërës biologjik të cilat i bën mirë organizmit. Shumë studime mbi këtë çështje sugjerojnë se ushqyerja me fara lini i bën mirë zemrës. Farat e linit ulin kolesterolin dhe ulin rrezikun e shfaqjes së sëmundjes së arteriosklerozës apo sëmundjeve të tjera kardiovaskulare. Kundër qelizave të dëmshme tumorale, acidet yndyrore dhe përbërësit biologjik të farat e linit janë antioksidantë të cilat mbrojnë qelizat dhe indet nga radikalet e lira. Me kalimin e kohës, radikalet e lira dëmtojnë qelizat e ADN-s dhe çelin rrugën e formimit të qelizave të dëmshme dhe sëmundjeve të tjera. Shumë studime klinike sugjerojnë se përbërësit e farave të linit munden të ngadalësojnë rritjen e këtyre qelizave të dëmshme tek njerëzit. Ul sheqerin e gjatë. Përbërësit e çaj farave të linit arrin të ngadalësojnë ose ulin sheqerin e gjatë pas ngrënies. Ato paksojnë rrezikun e shfaqjes diabetit tipit 2. Individët që konsumojnë ekstrakt të farave të linit kanë nivele të ulta të sheqerit në gjakë dhe nivele të përmirësuara të kolesterolit. Përgatitja e çajit të farave të linit. Shtypni një lugë çaj me fara lini. Zjeni një gotë me ujë dhe hidhini farat e shtypura. Lërini të zjenjë për 10 deri në 15 minuta. Fullojeni lëngun, shtoni kanell ose mjaltë për shije shtesë.